i bazuar në qina dhe mira fakte, në qina dhe mira fakte, dëshmon se me 14 maj u zhvillua farsa me turpshme, elektorale, pas diktaturës komuniste në Shqipëri dhe në Europë. Ky raport dëshmon se zgjedhjet e vitit e majt të 2023 ishin një proces totalisht i kontroluar nga qeveria, një proces në cilin shqiptarët votuar në një presion si kur në njëherë me parë në 32 vite. Ndaj dhe, thash, duke qenë në përfundim të këtij raporti, tu informoj se ai do paraqitet javën që vjen para jush si një ekspoze tërësore dhe pastaj ka një projekt që do paraqitet qark pas qarku. Të gjitha problematikat e mëdha. Qëllimi është një dhe vetëm një, ndërgjegjësimi në respekt të votës lirë i qytetarëve shqiptar për atë që ndodhi me votën e tyre. Natyrisht, vetë kuptohet që ato rezultate falso Partia Demokratike s'mund të njohë kurrë. Këto ishin lidhur me temën e zakonshme të përditshme. Tani, ka disa zhvillime tjera, të rëndësishme, nga procesi me Gonigal. Pjesërisht, unë ju njoha ju, në një prononcim për mediat, por thelbësisht duhet të theksoj tani se ky dokument publik informon se ka zbulime të reja, diskavri, dhe me 26 korrik të 2023-it, palët thot dokumenti, do më thonë, të akuzurit dhe mbrojtja, do mund të njëhen të shqyrtojnë zbulimet e reja. Sikundër, ka dhe një shpreje fatale për Edi Ramën, sepse thot qeveria po vazhdon të sjelli zbulime. Kur thobi qeveria, është fjale prokurorit, dhe këtëra, sepse prokurorit është pjesë e Ministrisë Drejtësisë në sistemin amerikanë. Është degë Ministrisë Drejtësisë prokuroria. Qeveria po vazhdon të sjelli, the government is continuing to provide discovery, të sjelli zbulime. Ato tregojnë se mund t'jeti interesuar për një rezolut globale, për një vendim përfshirje të gjithë çështjeve në një globale, në rastet e të akuzurit, në gjykatën federale të New Yorkut. Pra, këto zbulime tregojnë se qeveria duket e interesuar për ta përfshi këte çështjen e McGonigalit në Washington të Edi Ramës me çështjen ruse dhe të agjenturës ruse në New York. Pse
undala në këtë moment. Undala në këtë moment se ju keni konstatuar disa veprime të pa kontroluara, të pa përgjegjshme, të Edi Rams, në mënyrë që të krijoj me çdo kusht para datës 26 korrik rrethana lehtësuese. Por, e vërteta është që koha po punon për rrethana rënduese, qartësisht rënduese, sepse vet fakti që kërkohet shkrirja dosjeve në një mbi bazën e zbulimeve të reja, që këtu, ne i themi fakte, këta i thonë discovery, zbulime, tamam, tregon që Edi Rama ka dalë shumë, apo po del gjithnjë më i implikuar. Këtë problem desha të sjell para publikut, se para 3 ditë, para disa ditë kur unë bëra prononcimin, mos gabohem ditën e martë, nuk arrita ta zbërthej këtë dokument si që duhet, veçanisht pjesët e zbulimeve të reja. Tani, mbetëm i hapur për pyetjet tuaja. Sot i bëri Sharma Lëgëzën nga Suri Televizion.